vunën hetim si e dyshuar për veprën penale të pastrimit parave, por mbeti jetim një shumë prej 404.000 euros dhe 8.500 dolar, si dhe disa bijuterit të tjera të cilat u sekuestruan dhe u zbuluan në tubin e aspirimit në banesën e zonjës Klosi. Kontrolli dytë u bë në atë kohë, sepse nën dhe birë folën në drejtorinë e Tiranës gjatë përgjimeve ambientale dhe orientuan policinë të shkonte atje. Tani kjo shumë e gjetur tek tubi aspirimit rezultonte pa pronar, që do thot dyshimet ishin ose ishin të zonjës Klosi ose të zyrtarëve të tjerë, të cilët duke qenë se bëhet fjalë dyshimet kryesore janë përpara korrupsioni, askush nuk shkonte dhe të thoshte ose të deklaronte përpara policisë që ishin paratë e tij apo të saj. Atëherë policia ndoqi një rrugë tjetër, sekuestroi telefonin e pastrueses, arriti të merrte të gjithë kontaktet telefonike dhe t'i kontaktonte të gjithë pronarët e banesave ku ajo kishte punuar. Kishte punuar si pastruese. Pa. Në fakt, disa prej tyre shkuan dhe identifikuan bijuteri që ishin të personalizuar e tjera me radhë, por asnjëri prej tyre nuk pranoi para. Ditën e djeshme, policia e thirri Rosetta Dobin për ta marrë në pyetje dhe ajo dha shpjegime të detajuara, por ndërkohë që Rosetta Dobi pyetej, Alda Klosi ndodhej e shoqëruar duke u marrë po ashtu në pyetje në një ambient të veçuar po në drejtorinë e policisë së Tiranës. Nga ora 18:30, pra ka shumë ky është orari që është shoqëruar. Rosetta Dobi deklaroi dhe kjo është gjithë pika kulminante që do duhet të konfirmohet, që un kam shkuar të punoja në banesat, sepse flet për disa banesat të zonjës Klosi, që nga viti 2018, fillimisht kam konstatuar në krevatin e saj shumë të konsiderueshme parash, në lek dhe në euro, të cilat ajo i kishte mbuluar me batanie, i kam ardhur, i kam sistemuar në një sirtar, dhe e kam telefonuar për t'i treguar se ku ishin parat. Më pas ajo flet, bëhet fjalë për një banes që zonja Klosi me bashkëshortin dhe me vajzën e tyre, kishin tek mozaiku i Tiranës, pra diku me zonës e 21 dhjetorit dhe bloku të ambasadave. Më pas, ajo deklaron që kam shkuar, kam ndruar disa herë shtëpi, sepse kam ndruar në disa banesa, deri tek shtëpia e fundit që kishte me qira në rrugën e Kosovarve. Dhe këtu fillon gjithë problemi, se kjo është pika më kulminante gjithë kësa historie. Në dhjetor, thot, kur familja, pra, ishte përqare dhe ishte ndarë nga bashkëshorti, kishte probleme, zonja Klosi thot më kërkoj që unë të merja dhe t'i ruaja, pra t'i fshihja këto para. E mora kasafortën, sepse ishin vendosur në kasafort, bashkë me djalin, pa e ditur, thot djali im, se çfarë kishte brënda, e dërgova në shtëpi, i sistemova një pjesë të parave, tek tubi aspirimi, disa të tjera i lash, sepse nuk isha mundësi, do të kthesha më vonë për t'i bërë. Dhe ndërkohë thot ngjarjen dhe këtu në fakt momentet e para kur burimet ma kanë konfirmuar këtë fakt ishte pak e habitshme sepse nuk më lidhe në mënyrë organike me ngjarjen, thot që ngjarjen e 16 dhjetorit, unë e kam inskenuar, pra kam shkuar dhe kam bërë rëmuj me qëllim që zonja Klosi të fajsonte bashortin për humbjen e parave dhe për humbjen e bijuterive. Dhe fill pasi deklarimi, zonjës Klosi, rreth orës 22:30-23, pra kjo është edhe koha, janë komunikuar akuzat zyrtare, sigurisht nuk ka qenë një gjendje të mirë psikologjike, ka kërkuar që të kujdeseshin për vajzën, sepse ka një vajzë të mitur dhe ka kërkuar që të njoftoheshin familjarët dhe avokati i saj. Ndërkohë Klodi, a ka ndalë emra të tjerë, ka dhënë Rosetta Dobi emra të tjerë zyrtarësh apo deri në këtë moment është vetëm zonja Klosi viktime deklarimeve edhe dëshmive të saj në prokurori? Unë kam thënë fakt më herët, por edhe kolegët, që e vetmja mundësi që kjo ngjarje të zbardhe dhe zbulohej pronari i këtyre parave ishte vetëm një, që Rosetta Dobi pranonte bashkëpunimin me drejtësinë. Ajo që farë unë deklarova deri më tani është e gjithë dëshmia e plotë e Rosetta Dobi e dhënë përpara autoriteteve. Dhe deri më tani nuk ka përmendur asnjë emër zyrtari që lidhet me këtë çështje. Dhe kjo është një sfidë më vete e prokurorisë për të identifikuar se kush janë personat që jepnin para Alda Klosit, për cilat motive, a janë para të korrupsionit, apo janë përpara një skeme të pastrimit të parave, në cilin institucion ndodhe ajo, dhe cilat janë detyrat që ajo ka mbajtur, çështje që ajo ka kaluar në dorë, koncesionit që ka firmosur. Pra, ky është një hetim që do të vijojë më tej. E para, ajo nuk përmend, pra Rosetta Dobi nuk përmend asnjë emër tjetër. Por kjo nuk do thotë, duke qenë se ajo ka pranuar bashkëpunimin, nuk do thotë që të nesërmen gjatë ripyetjes apo ballafaqimit me zonjën Klosi, mund të mos nxjerr emra edhe që mund të implikohen. Pra në momentin që flasim, ajo tregon këtë histori nga momenti që ka shkelur në banesën e zonjës Klosi deri në momentin që është arrestuar, flet për gjithë ngjarjen, por ka dhe një detaj tjetër. Për shembull, ajo ka folur për disa banesa
të cila zonja Klosi dhe nuk i ka deklaruar tek deklarata e pasurive. Ajo flet për një banesë që ajo disponon në zonën e kombinatit, flet për një banesë të prenotuar te Kodra e Diellit, flet për një tjetër banesë në periferi të Tiranës të ndërtuar në trualin e prindërve të saj, pra janë disa detaje të cilat do duhet konfirmohen nga ana e prokurorisë. Tani është në dorën e Alda Klosit të pranojë ose jo bashkëpunimin, sepse vepra penale pastrimi të parave është një vepër penale që shkon shumë vite burg. Edhe vetë zonja Klosi mund nxjerrë emrat të zyrtarëve të tjerë? Pa diskutim, dhe unë mendoj që autoritetet do t'i japin sikurse vepruan me Rozeta Dobin. Dhe kjo është një thirrje autoriteteve që bëhet në çdo rast që Alda Klosi të pendohet dhe të tregojë të gjithë zyrtarët apo ir zyrtarët apo persona të tjerë, mund të jenë biznesmen, mund të jenë njerëz të botës së krimit që kanë patur interes kur ajo ishte drejtoresh koncesionesh, kur ajo punonte në Ministrinë e Rindërtimit, kur ajo punonte në Kryeministri për të mbyllur problematika apo çështje apo për të ndikuar për vendimarrje të ndryshme. Kështu që nëse i shkojmë pistës që këto para dhe un mendoj dhe në fakt kam bindjen rallëherë them këtë pjesë dhe në këtë formë, por un kam bindjen që ato janë para korrupsioni. Atëherë duhen identifikuar persona që e korruptuan zonjën Klosi. Dhe a ka të tjerë zyrtarë të përfshirë në këtë histori? Ajo ka punuar në institucione të rëndësishme, ka qenë njeriu i besuar i Erben Ahmetit. Ka punuar në institucionin kryesor në vend, siç është Kryeministria, ka punuar në autoritetin e mbikëqyrjes financiare. Dhe janë aq shumë institucione sa duhet merren në konsiderat. Tjetra mund të ketë pasuri të tjera dhe mund të ketë para kesh në banesa që ajo disponon, të cilat deri më tani prokuroria nuk i dinte. Kështu që Alda Klosi ka në dorë t'i bëjë një shërbim vetes së pari, por edhe publikut shqiptar për të kuptuar se deri në çfarë niveli është përfshirja e zyrtarëve të tjerë edhe në nivele të larta në këtë histori. Sigurisht kjo është një çështje që kërkon shumë hetim të thelluar, është një çështje që ka të hequr shumë vëmendje, por në vendin ton ka aq shumë gjëra të tjera, ne kemi çështjen e agjentit FBI-s, e cila është ashtu një çështje shumë e nxehtë, ku është i dyshuar ose është përmendur 14 herë në akt akuzë kryeministri vendit, bëhet fjalë për një ngjarje shumë të rëndë, ndër më të rëndat në këtë vështrimin tim që ka ndodhur ndonjëherë, por janë ngjarje që po konkurrojnë me njëra tjetrën. Sigurisht, një pastruese na shërbeu ne për të kemi edhe ngjarje që mbeten të pahetuara. Patjetër, ndaj un po them që ngjarja që ka përfshirë ish zyrtare e lartë, zonjën Alda Klosi, është një ngjarje që tërheq shumë vëmendje dhe për mekanizmin, sepse duket në pamje të parë sikur është një histori banale, një histori që ka ndodhur për shkak se ajo kishte konfliktin me bashkëshortin, por ky konflikti mes dy bashkëshortëve çfarë anëzori në pa? Që në banesat e zyrtarëve shqiptar ka para kesh dhe këto para janë para të korrupsionit dhe janë të gatshëm këta zyrtarë të bashkëpunojnë qoftë edhe me një pastruese për të fshehur paratë e krimit dhe të korrupsionit. Tani, nëse tregon ose jo të vërtetë në Rozeta Dobi, unë nuk marr përsi për ta them. Zonja Klosi përmes avokatit ka deklaruar që ajo nuk thotë të vërtetën, unë nuk kam asnjë lidhje me këtë histori dhe këtë tezë do të mbaj. Çështja është që këtë duhet ta hetojë prokuroria. Këto janë vetëm deklarime dhe pretendime të zonjës Klosi. Është një hetim shumë i thelluar që mund të shkojë deri në fund, sikurse duhet një thellim i madh dhe një hetim i thelluar edhe në çështjen e ish agjentit FBI-s, e cila është edhe kryefjala e këtyre ditëve. E qartë, mirë, Klodi, për të ndalur pak edhe tek masakra e ashtu quajtur e fushkrujes, emisionin tuaj të fundit në fakt keni dhënë informacione, çfarë detaje të reja ka nga kjo ngjarje? Në fakt nuk kam folur për një urdhër të gjykatës, një vendim gjykatës Krujës që kishte urdhëruar që një punonjës i policisë i cili dyshohej të ishte personi që kishte strehuar